Qeveria e Maqedonisë dhe sikur të dojë të ndryshojë rrjedhën e lumit Radika, ajo nuk mund ta bëjë atë pasi ligji ndërkombëtar për administrimin e përbashkët të burimeve ujore dhe ujrave territoriale mes shteteve i vitit 1956 nuk ja lejon një gjë të tillë. Sipas këtij ligji asgjë nuk mund të bëhet në mënyrë të njëanshme nga shteti fqinj. Të paktën nëse respektohet legjislacioni në fuqi, detyrues për palët për ujrat ndërkufitar. Marrëveshja e parë që Shqipëria dhe Maqedonia kanë ende në fuqi është detyruese për të dyja vendet. Ajo shënon në vitin 1956, kur Maqedonia ishte pjesë e ish Republikës Jugoslave, me të cilën Shqipëria pati nënshkruar dokumentin, ku të dyja palët merrnin përsipër të zgjidhnin me marrëveshje të gjitha çështjet e ekonomisë ujore. Por në atë kohë Maqedonia si Federatë e ish Jugoslavisë provoi me urdhër të udhëheqësit federativ Josip Broz Tito të ndërtonte një hidrocentral në afërsi të Mavrovës, duke tentuar të ndërhyjë rrjedhën e lumit Radika dhe Drinit të Zi. Por i menjëhershëm ishte reagimi i qeverisë dhe udhëheqjes komuniste shqiptare, ku vetë sekretari i parë i Komitetit Qendror të Partisë së Punës së Shqipërisë, Enver Hoxha, u shpreh se si kundërmas mund të tentojë tharjen e liçenit të ohrit nëpërmjet një tuneli prej 2.8 kilometrësh të gjatë në qafën e Thanës, duke e devijuar gjithë ujin e liçenit në fushën e Prenjasit dhe mandej në shtratin e Shkumbinit, mbi të cilin në afërsi të Librazhdit do të ngrihej mbase një prej heceve më të mëdhenj të Europës. Kjo detyroi jugoslavët që ta rishikonin projektin e tyre duke anuluar atë. Këtë marrëveshje Maqedonia pranoi ta trashëgojë më pas, pas shkëputjes së saj nga ish Jugoslavia. Mes vitit të largët 1956 deri në 2014, Maqedonia nuk ka pasur asnjë kërkesë për rishikimin në ndonjë pike të saj, as gjatë mbledhjeve të komisioneve të përbashkëta ndër vite. Marrëveshja për ujrat përforcohet edhe nga Konventa e Kombeve të Bashkuara të 1992 për mbrojtjen dhe përdorimin e ujrave ndërkufitar dhe liçeneve ndërkombëtare.